Kreu i Parlamentit Kosovës lëshoi një paralajmërim të fortë ndaj presidentit që këmbgun idenë e korrigjimit të kufive. Megjithëse Hashim Thaçi ka siguruar se nuk do të ketë ndarje, Kadri Veseli thotë se Veriu do të jetë gjithnjë pjesë e Kosovës. Si Veriu do të jetë gjithmonë juni, shumë shpejt, edhe me kryetarin e Mitrovicës, zotrin Goran Rakiz, do të fillon gjitha ndërtimet e shtëpijave që janë digura. Pa e që është si mesaj, çdo shtëpi e cila është digur, çdo qytetar, ku don, ku me jetu. Ky është vendi i Kosovës, edhe shqiptarët e serb ku doin Kosovë kanë me jetu. Kosova është një, dhe nuk ka veri e jugë. Nuk do të ketë ndarje të Kosovës asnjëherë. Dialogu cilin e zhvillojmë nuk do të jetë temë diskutimit ndarje asnjëherë. Së dyti, ne jemi duke komunikuar bashkërisht që komunitetet të integrojmë sa më mirë në shtetin tonë, Republikën e Kosovës. Kryeparlamentari Veseli tha se nga dialogu me Spalve me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, Prishtina pret vetëm njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova do të shkojnë dialog, pret nga dialogu njohjen e shtetit tonë pavarur dhe sovran, Republikës Kosovës, antarësimin organizata e kombet bashkume, rrujtja partneritetit me shtetet e bashkuarat Amerikës dhe bashkimin e Evropian, kjo është qëllimi jonë edhe gjdo deklarat tjetër, gjdo qëllim tjetër mati për është një loj për menzit pasiguri, për menzit frikë edhe për menzit paqartësi, e cila mas pakti i bën hajrë Kosovës dhe qytetarët tanë. Kosova është një, Kosova është bashkë, edhe le të largohen andrat e dikuj se Kosovën mund të ndajnë ose të acenojnë në ndonjë aspekt. Që nga momenti kur presidenti prezantoi publikisht tezën e tij për korrigjimin e kufive dhe bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën, politika në Prishtinë nuk gjen qetësi. Përveç kryeparlamentarit Veseli, edhe kryeministri Haradinaj është pozicionuar kundër Thaçit, të cilit i ka kujtuar se kufit e Kosovës ndërrohen vetëm me luftë. Kufit janë vendosur me luftë, është lufta e lumtë.